Vesh pak. E vërtet që në këto veprime, Albin Kurti s'po der më gjetë njërën më të mirë, duhur, dhe më thonë, qoftë edhe me partnerët e me tjerë. Pyetja shtrohet. Problemi dinarit nuk ka lindë sot. Problemi dinarit sot që 25 vjetë. Ku ishit ju? Ku ishe Halil Matoshi? E kohë këshiltari kryeministit që se këtë qitë taunin? Nuk ka paracit ashti problem. Nuk ka paracit ashti problem. Problemi shpikun nga ti. Dhe ku problem asin në qysh nuk ka problem? Qysh nuk ka problem e ti tjetë me e me e me vete? Për koreksi edhe ne gjemë kohë këshiltari. Po, ne që ka Për punën e dinarit, që këmë thonë që kjo përspër zbatohet në meset sërbe. Do më thonë, e parë të këmë thonë, haj, punë e parë të jetë njëgjë, prallë, prallë absolute. Zotë ishë pahiju, ndigjo, na imi angazhu, do më thonë, edhe me këshildhoni, edhe me mundësi të una që kemi posë, me i kry madhveshjet, do më thonë, me u marrë vesh me partnerë tonë, me aleatet tonë. Po që më marrë vesh? Të cilët? Përra më në shëtë me aleatet? Jo, po që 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 shëtë, dhe që apo më le me kynë i fjallë. Po pyjtja dhe thjeshtë. Ndi gjota, krejt marrë veshjet unilaterale, të cilat na si Kosovi kemi zbatu. Asë një të keqë Kosova për ty nëse ka pasë. Vesh u bo kopë të... Më falë nëgjë. Krejt i kemi zbatu një anë që pëse në raonë Gjosh Bushi. Po gabim fatal, bre? Gabim fatal. Pse? Pse gabim fatal. A bo Kosova shtetë? Po bo Kosova shtetë, po me... Ku që boni? Po me pavepru ma me që mësat i shkon në komet bashkume. A që një mojë? Edhe sa gjokut ka me një mojë? Jo, i shkry, sa di shkon Kosova në tare komet bashkume. Po, ideja jo nuk kom Kosova me... Për Kosova me diskutu me aljate tërë për kompet e bashkume. Se jo me bisedu për dinojnë, që për dhuti s'ke fojnë. Po, pëse se krytë... Mus manipulone. Pëse se krytë. Mus manipulone. Shiko, pëse se krytë. Pëse se krytë. Janë krytë e politike, zotës pa iu. Shiko, veç për ljohë dhe shkosë se ku fjosëm dytë një njët asë njoni. Jo, ku fjosëm dytë njët Matoshi. Për ato, problemi i Kosovë që e din që edhe vetë ata arhitektet e saj kanë thonë sui generis, që kë lypë ko, sepse ju nuk keni qenë të zotë me integru komunitetin sërë dhe ju keni mësy me 2004 në mars me au kallë kisha. A ka qenë që këtu zotë i spajnë? Po, pala ta i kanë kallë gjamiat, asë në qërë. Lema gjamiat i që e punë të tonë. E ma pas më sotu i ju se... A se u konë luft, ati në po që e o ke kallë. Televizioni publik sot për ndryshe zonë alë zotëri, ka plasuar një lajmë, Matoshi, falinderit. Falinderit ti. Respekt. Jo, për përgjit që mbëjtje. Televizioni publik ka publikuar sot një lajmë, ku ka plasuar vetëm një fotografi, por paralemron për dalit një video që të flotë se ka ndodhur në Copa Unik protagonist, ose krye protagonist është Milan Radojqishi, famkeqi, aji cili ka prirë Banskës me sulmin terrorist, duke rahur njerës edhe atë në pamje të kamerës. Duke dinë se është ajo fotografia që mund të kemi në transmitim të drejt për drejt, po besoj që do të kemi për pak, Çollaka e pa, lajmin edhe paralajmërimin se dhe të plasojnë kundërshtarët politikë duke i sulmuar, duke i rahur në Copa Unik dhe thotë që televizion publik thotë që e ka Milan Radojqishin personalisht duke i goditur njerëzit. Për nëse ka në shmirë të publikojnë edhe nuk preashtuat mundësia, dhe më thonë që Radojqish të bëj veprime tila, më thonë nëse aj e kemë po që aj ka sulmu në këtë rast. Në ka sulmu një shtetë? Një shtetë, dhe së pëti sulmon ata kundërshtarët politikë, direkt me Vučićin, edhe është një faktor shumë i fuqishëm, shumë mirë për nëse RTK e ka këtë video, mendoj që duhet i nxjerrë, sepse shpërfaqen realisht kush është Radojqishi, edhe jo rastësisht është në listën e zezë të shërbave, pra të thotë është një kriminal. Po, derisa po e bëjmë gati atë fotografi Rama, e kemi foton, vetëm pak, teksa fletë Rama, nxjerrë e foton. Unë besoj që lëndëve të ishte nëse... Kam përshqipje që është duke të nëtuar një
Kroshe djatë. Po. Kushtrim, kjo fotografi, publikimi kësaj fotografie është paralajmërimi i televizionit publik për video. Video, publikimi e videos, mm-hmm. besoj që gjatorve në vazhdim ose në këtë moment është nesër ka mundësi që kështu pas ka paralajmërimi. Por, si do të jetë,